أذهب يا ميري صلى الله عليه وسلم ودرجان معاذ بن جبيل اليمن أمسون معاذ بن جبيل ستثرت تت يا معاذ نيمن بنورت يمينت يسا درموس تروي يان إثتار تليبر لتيت ثيريا بار نشادت që Allahu është i vetmi që meriton adhurimin dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Allahut. Rëndiqja e thirrjes është e rëndësishme. Ta pejgamberi Allahu nëse ata të përgjigjen dhe i në Islam, ata mësoj. Se Allahu ja ka kërkuar nga ata që të bëjnë pesë kohë namaz. E nëse ata i përgjigjen ja Muadh, pasoj mësoj a zekat. Dhe mos ja merë më të mirën e asë më të doptë.